Qyteti i Elbasanit është i njohur si kryqëzimi kyç i linjës të drogës apo trafiqeve të natyrave të ndryshme. Fizikisht, do linja të vjetra ndoshta kanë rënë, por ato interesa të mëdha kriminale krijuan në zonë disa prej grupeve më të fuqishme shqiptare të krimit të organizuar. Fraksioni i radhës i platformës Sky nxjerr në sipërfaqe luftën e egër mes grupeve Çapja dhe Çela, që dikur nuk guxonin ta preknin si serial mes bandave. Një seri vrasjesh të përgjakshme, trafik ndërkombëtar droge dhe dosje të mbyllura fal lidhjeve në drejtësi dhe politik. Por si u ngrit në krye grupi Çela dhe balancat e reja në Elbasan pas goditjeve të drejtësisë. Këto pamje tregojnë se si një mjet luksoz i blinduar tërheq zvar makinën e ish nëndrejtorit të policisë së Elbasanit. Ngjarje që ka mbetur në kujtesë si simboli i autoritetit shtetëror të marrë zvar nga krimi. Kjo ngjarje konfirmoi publikisht atë që në Elbasan e dinin prej kohësh. Një grup i ri kriminal ishte ngritur në krye të piramidës. Suel Çela, edhe pse në moshë fare të re, kishte sfiduar fuqinë e grupit Ardian Çapjas që dominonte prej 2 dekadash. Thuaj se në Audin që mori zvarr mjetin e zyrtarit të lartë të policisë ishte edhe vetë Suel Çela, por faji mbeti tek ushtarët e tij. Ajo në përkëmbje ndaj uniformës së shtetit ishte një mesazh i fortë për të treguar se kush bënte ligjin në Elbasan. Sigurisht që policia e Elbasanit ka patur probleme të rënda korruptimi dhe këto probleme të rënda korruptimi i jepnin dorë organizatës kriminale të kryente më lehtë veprimtarinë e saj dhe krimet që kishte planifikuar për llogaritë të organizatës. Por nuk ka mbetur vetëm policia, aty u pa qartë, kishte edhe struktura të gjyqësorit, kishte edhe struktura të prokurorisë. Krimi nuk është më një krim ordinar, por është një krim organizuar dhe ndërthurja e tyre me strukturat lokale, ligj zbatuese dhe të medias tregon dimensionin dhe rrezikshmërinë e tyre. Ngjitja në maj nuk mund të arrijej pa luftë. Lufta ka synim territoret dhe ato dikur kontrolloheshin nga grupi Ardian Çapjes, një prej grupeve më të fuqishëm në Shqipëri të cilit Suel Çela guxoi t'i kundërvijej ashpër. Një betejë që konfirmohet zyrtarisht për herë të parë në dosjen e fundit të SPAK ndaj Suel Çelës, bazuar në transkriptet e Sky. Por para se të zbërthejmë të plot dosjen e SPAK, duhet të sqarojmë se në Elbasan operojnë edhe 2 grupe të tjera të fuqishme të përfshira në akmarrje të ashpër, grupet Çopja dhe Alibej. Sot këto grupe kanë hesape me prokurorinë e posaçme për një seri vrasjesh mes tyre, trafik kokaine dhe vepra të tjera. Pas dominimit të Çapjave dhe Çelajve, një tjetër familje me peshë të madhe ishte grupi Alibejve. Grupi drejtohej dikur nga Endrit Alibej, i njohur me Novkën Tarzani, e më pas nga vllai i tij Erioni, i njohur me Novkën Krymi. Alibej është kthyer në bashkëpunëtor të drejtësisë, duke rrëfyer skemat, emrat dhe motivet e një lufte që ka marrë 10 jetë. Ai hyri në qendër të vëmendjes pas masakrës së Bradasheshit më 29 dhjetor 2018, ku mbeti i vrarë vllai i tij, Endrit Alibej, së bashku me xhaxhain, Arben Dylgjerin dhe shtetasin turk, Erdal Dyrenai. Ajo ngjarje çeli luftën me grupin Çopja, të drejtuar nga Franz Çopja dhe vllai i tij Ajdar Çopja. I pari së ndodhet prapa ekurave në Belgjik dhe i dyti jeton mes luksit në Dubai. Dikur, 2 bandat ishin miq. Madje referuar dosjes së prokurorisë Elbasanit të përcjellë në SPAK, Erion Alibej i zë në befasi dhe pabesi, kërkon ndihmë nga vrasjet e të vllait. Teksa shkonte në vend ngjarje, ai kërkon një armë Mikel Qosjas, i shpallur në kërkim pikërisht si organizator i vrasjes. Kur është gjendur në vendin e quajtur Shatërvani në bulevardin e qytetit, ka parë shtetasin Erion Alibej, i cili vinte në krah të kundërt të tij me një mjet së klasë zi, i cili ishte me një person tjetër që nuk e njihte. Erioni ka folur nga mjeti i tij shumë i shqetësuar, duke i thënë:
O vëlla, më jep një hekur shpejt të lutem, a ke gjë me vete? Sipas deklaruesit, përgjigjja e tij ka qenë: "S'kam hekur, çfarë hekuri?" Pas masakrës së Bradasheshit, njerëz të afër dhe antar të tjerë të familjes Alibej u ekzekutuan duke përgjakur rrugët e aksit Elbasan-Peqin. Atë që nuk e bënte shteti, Erion Alibej e bëri privatisht, duke zbuluar vrasit dhe nisur akmarrjen. Një seri që u ndal, vetëm pasi Erion Alibej u vë në pranga dhe u shndrua në bashkëpunëtor të drejtësisë. Ai tregoi të gjitha ngjarjet e organizuara, por edhe informacionet për humbjen e të vllait dhe kushërimeve nga atentatet e çopjave. Një grup që dikur e nisi karrierën në Itali me shpërndarjen e dozave të vogla, për të ngritur linja duke kaluar tonelata kokaine nga Amerika Latine. Sot që flasim, aksionet e drejtësisë kanë dobësuar shumë grupe çopja dhe Alibej. Pavarësisht dosjes së fortë të SPAK me 21 urdhër arreste, Suel Çela është në arrati dhe tashmë dominon zonën. Armiku i tij betuar Ardian Çapja ndodhet prapa ekurave, ndërsa Florent Çapja vijon bizneset nga Dubai. Është e paqartë se si ka nisur përplasja mes Çapjave dhe Çelajve. Ajo që përflitet është një konflikt për një sasi kokaine para shumë vitesh, por kjo nuk është faktuar kurrë. Për thuajse 2 dekada, Ardian Çapja nuk kishte rival. Pas vrasjes së vllait të tij të vogël, Sokol Çapja, ngjarje ndodhur në vitin 2005, Ardiani konsideruar si truri familjes bashkë me Florencin, nisin eliminimin e të gjithë personave që dyshonin se ishin përfshirë. Nga viti 2006 deri në vitin 2016 janë kryer 9 ekzekutime. Këto viktima dyshohet se ishin të përfshirë apo kishin lidhje familjare. Por prova u gjetën vetëm për vrasjen e Babe Bir, Gentiane Nezir Beqirit. Organizata kriminale që pa ndërhyrë organet ligjzbatuese kanë tentuar të eliminojnë njëra tjetrën dhe pasi kanë ndërhyrë organet ligjzbatuese kanë pasur punën më të lehtë se pothuajse organizatat kriminale kanë realizuar gjysmën e punës duke eliminuar njëra tjetrën dhe organizatat kriminale mbetën pasaj për të goditur, ato të fundit, mbetën për të goditur nga organet ligjzbatuese. Sigurisht është në rrugën e duhur, SPAK-u, lidhur me këto goditje, por SPAK-u nuk mund të veprojë vetëm, do të janë dhe gjithë institucionet e tjera bashkë që të veprojnë. Nuk mund të punosh vetëm me një krah, do të godasësh, kur vetë krimi është në 2 krah, apo është në gjithë krahat i mbështetur dhe i fuqizuar. Referuar hetimeve të prokurorisë së posaçme, është zbuluar një rrjet i gjerë korrupsioni, që ka prekur disa shtylla të rëndësishme të shtetit. Lidhjet me Suel Çelës dhe individëve të tillë si gjyqtar, zyrtar policie dhe gazetar kanë çuar në një sistem të cilësuar si të korruptuar, ku krimi ka mbizotruar mbi drejtsinë. Por le t'i marrim episodet me radhë. Atë ditë Ardian Çapja kishte dalë në oborin e banesës të merrte ajër. Ai thuaj se nuk e kalonte oborin e banesës. Kjo zbulohet edhe në transkriptet, mes atyre që do të identifikoheshin më pas si autorët e krimit. Ka dalë para 3 ditësh vetëm 5 minuta, ka marrë ajër e s'ka dalë më. Ndër vite u ruaj atentateve dhe disa herë kishte shpëtuar, po atë ditë nuk rezultoi sigurt as brenda perimetrit të pronës së tij. Një snajper i vendosur në kodrën përballë, hapi zjarr duke goditur një gjoks. Çapja mbijetoi mrekullisht. Hetimet zbuluan se pas qitjes së parë, snajperisti kishte qëndruar edhe disa sekonda të tjera, duke pritur një mundësi të dytë për të qelluar. Por Ardian Çapja, i plagosur rënd, kishte arritur të fshihej pranë murit. Më mirë të më kishin kapë se sa shpëtoi ai. Atentati ndaj Ardian Çapjes, një figurë e rëndësishme e familjes, rezultoi kulmi një planifikimi të hollësishëm. Hetimet zbuluan përdorimin e teknikave të sofistikuara, vëzhgime nga larg, komunikime të koduara, rekrutimi i një qitësi profesionist me snajper dhe një rrjet i tërë bashkëpunëtorësh në terren. Sipas dosjes së SPAK, Suel Çela, një emër që prej kohësh lidhej me grupimet rivale, u shfaq si mendja që ideoi dhe financoi këtë atentat me saktësi kirurgjikale. Arin e ke në tokë, ta garantoj, sa të normalizohet, kryesorën kam të palos gjindin. Çelsi është gjindi. Mos më ndiko, e mora mesazhin. Më lër t'i shkoj me qetësi, do bëj më të mirën.
Nuk janë kryesor këto që thua, Korçarin e bëj mrena javës. Ajo që binte në syne të gjitha të sipërmarrje, ndaj një prej kapobandave më të fuqishme, ishte kontrolli i grupit rival me kamera sigurie. Personazhi kyç në realizimin e operacionit kriminal ishte snajperisti i rekrutuar Prek Kodra. Ai ishte qitës profesionist, i njohur për aftësitë e tij të jashtëzakonshme me armët me precizion të lartë. Roli Kodrës ishte të realizonte goditjen fatale nga një distancë prej rreth 380 metrash. Përpara ditës së atentatit, Kodra kishte studiuar me kujdes terrenin, vendin e mundshëm të pozicionimit dhe rutinën e objektivit. Vendodhja strategjike zgjedhje një pike me pamje të qartë ndaj banesës së çapjes, si dhe testimi i optikës së snajperit, ishin hapat e parë për të siguruar një goditje perfekte. Personi që do realizoj goditjen vjen të premten. Ai bën gati vendin një ditë tjetër provon armën dhe të hënën futet për të gjuajtur. Kodra kishte komunikim direkt me Suel Çelën. Madje ky i fundit e këshillonte të tregonte kujdes nga grupi Shkodrës, duke i konsideruar ata të pabesë. Amanet, aty mos u përzi, t'jesh i sigur që do të marrësh fund me ata aty. Bajrit s'janë të mirë, ti i ke provuar, edhe unë i kam provuar. Me ata je o në burg o në varr, ma dëgjo fjalën. Por buk nuk ngel, s'kam vdek akoma unë. Shok, as mos e mendo për t'u përzirë me ta, nuk je budalla. Këto transkripte zbulojnë se Kodra mund të jetë përfshirë në të tjera ngjarje të rënda kriminale si snajperist. Në atentatin ndaj Çapjas, ai nuk ishte i vetëm në terren. Gjatë fazës së përgatitjes, njerëz të tjerë bënin vëzhgime të hollësishme. Një rrjet vëzhguesish, Sergej Asampapaj apo Ledio Zabeli, ishin ngarkuar me detyrën e monitorimit të rrugëve për praninë e policisë. Kamera sigurie të fsheta ishin vendosur në zona kyçe, duke transmetuar pamje në kohë reale të organizatorëve. Çdo dalje e shkurtër, çdo minutë që Çapja dilte në oborin e banesës, ishte e vëzhguar. Kemi kamerat, 15 minuta për para ngjarjes, po shtëpis dolëm te kamera. Në dosjen e SPAK, rezulton se Ardian Çapja është tentuar të eliminohet edhe më 28 maj. Tentativa dështoi për shkak të një detaji të vogël, por vendimtar. Një deg selvi e bllokoi fushpamjen e qicit në momentin kyç. Objektivi lëvizi afër murit dhe qici, me fushpamje të kufizuar, vendosi të mos e rrezikonte për të mos e djegur vendin dhe për të mos tërhequr vëmendjen e autoriteteve. Pas këtij dështimi, në qershor, antarët e grupit riorganizohen, pa treguar asnjë shenjë dorëzimi. Komunikimet tregojnë se do të bëhen prova të reja me armën, do të pastrohet silenciatori duke zhytur 48 orë në naft për të tërhequr ndryshkun dhe zhurmën. Do të kontrollohen sërish aksionet policore dhe do të ndryshohen makinat dhe rrugët e ikjes. Në datë 07/06/2020, nga konteksti i përgjithshëm i bisedës, dyshohet se i tregon në lidhje me ekzekutorin i cili është këtu, dhe se do të futet atje tek vendi. Gjino i tregon që në shënjestër ishte perfekt, dhe SS, Suel Çela, i tha mos hajde fare të më takosh se jemi në rregull. Gjithashtu Gjino i shprehet që po sistemojmë automjetet dhe do të flej herët se nesër jemi për punë. Me zbulimin e këtij atentati, skema e ershme e konkurrencës kriminale në Elbasan merr formë më të qartë. Për vite me radhë, mediat i referoheshin grupit Çapja dhe grupit Çela si dy pole të fuqisë në nëntokën e Elbasanit. Por shpesh mungonte një provë konkrete, një dokument i qartë apo një akt i zbardhur nga organet ligjzbatuese që të konfirmonte ekzistencën dhe intensitetin e këtij konflikti. Elbasani ka pas ngjarje kriminale të rënda që kanë tërhequr vëmendjen e opinionit publik. Mos harrojmë që në Vlorë humbi kufomat fare, paktën në Elbasan gjihen kufomat dhe jetëvarrosjen ato familjarë. Ndërhyrjet politike për arsye elektorale, por dhe për arsye të reputacionit që mund të ketë njëra parti karshi tjetrës, sigurisht që i kanë dhënë dorë organeve ligjzbatuese të shkelin njërin sy dhe të mos godasin krimin organizuar ashtu si duhet në qytetin e Elbasanit. Sipas dëshmisë Erion Alibejt, urrejtja e Suel Çelës ndaj familjes Çapja kishte nisur që në kohën e vrasjes së Dritan Shemes, një figurë që Sueli e konsideronte si idhull. Për vrasjen e Shemes, dyshoi familja Çapja, dhe kjo kishte mbjellë farën e një konflikti që do të zgjaste me vite. Sueli ka patur një urrëtie të theksuar për Florenc Çapjan, Bledar Muça dhe Ardian Çapja, të cilin e quante si kryesorin e Çapjave.
Kjo urrëtie me sa më ka shpjeguar ka lindur që në momentin që është vrarë Dritan Sheme, e në vazhdim, pasi Sueli, megjithse ka qenë në moshë të re në kohën kur Dritan Sheme ishte gjallë dhe e kishte Dritanin si idhull. Për vrasjen e Dritan Shemes dyshohej që autor ishin antarët e familjes Çapja. Dritan Sheme ishte një emër që tremte dikur në Elbasan. Ai konsideroi si njeriu më influent. Dritan Sheme ishte nga të parët të rinj që kishte emigruar dhe u rikthye në vendlindje në vitin 2004, pak pasi kishte dalë nga burgu në Holland, ku kishte vuajtur dënim për trafik droge. Një nga ngjarjet më të njohura që lidhen me emrin e tij është vrasja e Sokol Çapjes, dikur miq. Në atë kohë 34 vjeç, Sokoli ishte njeriu më me influencë në familjen Çapja. Pas vrasjes së Sokolit, Dritan Sheme hyri në një periudhë të gjatë fshehje, por u eliminua pas disa tentativash të dështuara. Pavarësisht historisë që Erion Alibej ka rrëfyer, siç zbuluam edhe më sipër, konflikti Çapja-Çela ishte nisur një dekadë më herët për shkak të zhdukjes së një sasie kokaine në vendet e Bashkimit Evropian. Edhe në këtë rast, siç ndodh rëndom, grupet kriminale përplasen mes tyre për prishje pazaresh. Pas dështimit për vrasjen e Ardean Çapjas, organizata e drejtuar nga Suel Çela alias Marius Lulaj nisi planet për ekzekutimin e personave të tjerë të afërt me Çapjan. Objektivi ishte Bledar Muça, një prej njerëzve më të afërt të Çapjas. Ai do të futej në kurth, teksa do të ndërhynte dhe do të shfaqej në terren për pengimin e shembjes së një ndërtimi pa leje. Referuar konkluzioneve hetimore të prokurorisë, grupi kriminal kishte rekrutuar një personazh me emrin Geri. Bled Muça kishte bërë presion në lidhje me mosprishjen e një ndërtimi pa leje dhe ishte shprehur se do të vinte ditën e sotme tek ky ndërtim. Banda thuri një plan që të sillte debat për motive të dobta për prishjen e objektit dhe më pas, Geri do të ekzekutonte Bledar Muçën. Udhëzimet e grupit për Gerin ishin precize. Sa po të nisnin fyerjet, ai do të hapte zjarr me pretendimin se po reagonte për vetmbrojtje ndaj Muçës. Pra plani parashikonte që Geri të qëllonte me armë në mënyrë që vrasja të dukej si rezultati një zënke spontane. Kjo ngjarje nuk ka ndodhur pasi Bled Muça nuk ka shkuar në vendin e prishjes së objektit. Bledar Muça nuk u shfaq në kohën dhe vendin e pritur. Ai nuk ra në grackën e planifikuar me aq kujdes, por kjo nuk do të zgjaste ai shumë. Ai do të ekzekutohej më 22 janar të vitit 2022 në Belgjik. SPAK akuzon organizatën e Suel Çelës se fshihet pas së ngjarje. Fakti që prokuroria e posaçme më në fund arrin të godas duke cilësuar një organizatë kriminale tregon që pjesëtarët e këtij grupi kanë patur një organizim të përsosur perfekt, duke patur në konsiderat rolin e gjithë secilit, duke ndjekur hierarkinë që ka një organizatë kriminale dhe duke patur element të cilët të çojnë në organizimin më të lartë. Organizata nuk ishte fokusuar vetëm në eliminimin e kundërshtarëve. Ky rrjet ka arritur të zgjerojë ndikimin e tij përtej botës së krimit, duke deportuar edhe në institucionet e drejtësisë. Pas atentatit ndaj Çapjas, Suel Çela ishte në koherencë me të gjitha lëvizjet e autoriteteve për veprimet që ata kryenin për zbardhjen e ngjarjes. Madje, ai interesoi edhe për proceset e kundërshtarëve, duke ndikuar në dënimin e ashpër të tyre. Në datën 09/08/2020, Marius Lulaj komunikon me shtetasin Prek Kodra dhe nga konteksti i bisedës dyshohet se biseda e tyre ka lidhje me ngjarjen e datës 08/06/2020, ku ka mbetur i plagosur shtetasi Ardian Çopja. Marius Lulaj e informon se në Elbasan ka pasur prezencë të shtuar policore. Marius Lulaj e informon se është në kontakt me komisariatin e policisë dhe ata e informojnë për çdo gjë. Rezultatet e hetimit të kësaj organizate kriminale nxorën në pa atë çka flitej nën zë, që një organizatë kriminale të ketë dorë aq të lirë dhe veprimtari aq të lirë dhe fush veprimi aq të madhe, do të thotë që ka bashkëpunuar me organet legislatuese.
Në dosjen voluminoze të prokurorisë së posaçme, u zbulua një fakt rënditës. Një antar e sistemit të drejtësisë ishte kthyer në një vegël të krimit të organizuar, duke ofruar ndikimin e saj në vendimet gjyqësore në favor të Suel Qelës dhe grupit të tij. Në komunikimet e zbardhura, pajtimi Fetau doli në pasi një hall kyçe. Një gjyqtare që jo vetëm kishte lënë mënjan detyrën e mbrojtjes së ligjit, por e kishte përdorur atë si një mjet për të ndikuar në çështje të caktuara. Pra ajo ndikonte për vendime të favorshme ndaj Suel Qelës dhe njerëzve të tij. Kemi pasur raste të gjyqtarëve prokurorëve që janë hetuar, janë gjykuar dhe janë dënuar për korrupsion pasiv të funksionarëve të sistemit drejtësisë, kurse ky është rasti i parë që një ish gjyqtare hetohet edhe për veprën penale të pjesëmarrësve në organizata kriminale. E gjithë metoda që ka përdorur organizata kriminale duket se ka sjell, si thuash, rezultate pozitive për organizatën kriminale, pasi ata kanë patur akses në gjykatën lokale, kanë patur akses në prokurorinë lokale dhe për këtë arsye dhe kanë shmangur shpesh herë dhe ushtrimin e ndjekjes penale ndaj tyre. Sipas hetimeve, pajtimi Fetau shërbente si një burim informacioni i rëndësishëm për Suel Qelën dhe rrjetin e tij. Përmes komunikimeve, gjyqtari e jepte udhëzime se si mund të ndikoheshin proceset gjyqësore, si të zvariteshin çështje të caktuara, si të gjendeshin ndopsi në provat e palës kundërshtare, apo si të siguronte vendime që do të lehtësonin pozitën ligjore të njerëzve të Qelës. Në një nga bisedat e përftuara, i forti Elbasanit kërkon ndihmë për një çështje të vitit 2016, po ai së bashku me Endri Çopjan akuzohen për armbajtje paleje dhe pengmarrje. Në këtë komunikim, dyshohet se gjyqtarja pajtimi Fetau ka kryer veprime aktive në mbështetje të krahut të bandës. Në këmbim të këtij shërbimi, ajo përfitonte mbështetje financiare, favore dhe ndikim personal për karrierën e saj. Vlen të veçohet dhe angazhimi i bandës për të ndikuar në përzgjedhjen e saj si kryetare e gjykatës. Antarët e grupit i kërkuan të rreqen nga gara gjyqtares tjetër pretendente, por nuk patën rezultat. Ajo nuk pranoi të godas karrierën e saj për t'i lënë në rrugën e lirë pajtimes, që siç zbulohet nga transkriptet, kishte vetëm votën e saj pro. Nga konteksti i bisedës, dyshohet se gjyqtarja Enkeleda Kapedani është zgjedhur kryetare e gjykatës së shkallës së parë Elbasan. Sipas Marius Lulaj, ajo nuk është tërhequr nga gara edhe pse ky i fundit kishte premtuar t'i blinte një makinë 40.000 euro. Pasi sipas tij, ajo ishte shprehur se bëi fjalë për karrierën e saj, pavarësisht respektit që kishte për Marius Lulaj. Biseda midis tyre përcjell zhgënjimin e pajtime Feta për faktin se nuk është zgjedhur kryetare e gjykatës, ku në këtë garë ajo ka marrë vetëm votën e saj. Prokuroria e posaçme duhet tregoj kujdes për të arritur në konkluzione të qarta për sa i përket mënyrës së vlerësimit të këtyre komunikimeve. Janë komunikime të cilat ushtrohen thjesht për korrupsion, apo janë komunikime të cilat ushtrohen në kuadër të bashkëpunimit për të realizuar procesin e veprimtarisë kriminale të organizatës. Antarët e organizatës kriminale e konsideronin njeriu e tyre gjyqtare në Elbasanit, e cila në biseda i shpreh respektin dhe admirimin e saj Suel Qelës, duke ju drejtuar jo vetëm me fjalë nënshtrimi, por edhe me servilosje ndaj kapobandës. Mirëmbrëma Ylli Sabaut. Mirëmbrëma, si jeni? Mirë kalut sot. Mirë, si jeti? Je shumë i mirë. Gëzojmë shumë që fola me ty. Të përqafoj, e kalofshi sa më mirë gjithashtu. Bëfsh natën e mirë e mos ki merak për çfarë më përket mua. Unë të kam shumë gjan. Ti je si angjëll mbrojtës. Në një prej bisedave Klaus Matishi, i shpreh vajzës së gjyqtares, se ai dhe Suel Qela bëjnë luftë edhe me kryeministrin për të. Komunikimet përmes vajzës së gjyqtares, 33 vjeçare Smegi, përbëjnë skandal më vete, pasi ajo është pedagoge në Universitetin e Elbasanit. Pra tentakulat janë kudo. Dëgjoj mami ka bërë shumë për ne, përveç të mirës fakti që na do dhe e dim që e kemi njeriun ton aty na e thot troç, e bardha, zeza e zez, vlen më shumë se kafet. Respekti mamit dhe ndihma e saj nuk blihet me lek, për kokën tate. Shoku, Suel Qela, unë e jap jetën për ato, luftë me Ramën bëjmë pa mendu fare. Sipas dosjes hetimore, Fetau kishte kapacitetin të spiononte kolegët e saj, gjyqtare prokuror, duke përcjell tek Suel Qela dhe grupi i tij informacione të brendshme mbi ecurinë e proceseve apo prirjet e trupës gjyqësore. Këto informacione të vlefshme i jepnin grupit mundësi të përgatitej më mirë për rrjedhën e çështjeve apo të identifikonte momentet kyçe ku mund të ushtrojë presion. Përpos komunikimeve në Sky, transkriptet
kanë zbuluar edhe një takim mes gjyqtares dhe Çelës. Aty është diskutuar për disa çështje gjyqësore, të cilat përfshin jo vetëm interesat personale të Suel Çelës, alias Marius Lulaj, por edhe të bashkëpunëtorëve apo kundërshtarëve të tij. Një ndër çështjet e përmendura është ajo në ngarkim të shtetasit Astrid Sinanaj, të cilës Çela i referohet me termin rasti bombës. Për këtë çështje, ai ka kërkuar nga gjyqtarja dënim maksimal, pasi Sinanaj ka vendosur një sasi të konsiderueshme tritoli në automjetin e shtetasit Fuad Verzivolli, automjet i cili hynte në tregun agro-ushqimor. Në datë 17/4/2020, në orën 13:26, Marius Lulaj komunikon me Klaus Matishin, të cilit i shkruan se sapo ka takuar pajtime feta me të cilën ka biseduar në lidhje me disa çështje gjyqësore në ngarkim të tij, bashkëpunëtorët e tij apo persona të cilët i konsideron kundërshtar, siç është çështja në ngarkim të shtetasit Astrid Sinanaj. Janë favorizuar shumë nga politika dhe nga politikat, sepse janë përdorur edhe në fushata elektorale dhe si tilla kanë pasur mundësi që të deportojnë dhe të lidhen dhe me element të rëndësishëm, siç kanë qenë drejtuesit lokal, drejtuesit e policisë, patjetër dhe gjyqësorit. Fakti që në këtë goditje të kësaj organizate kriminale konstatohen kampion, po themi, nga gjitha shtresat shoqërore dhe nga çdo fushë e veprimtarisë së organeve ligjzbatuese, po dhe sociale, tregon që organizatat kriminale në Shqipëri kanë arritur në nivele të larta të organizimit të veprimtarisë së tyre kriminale. Pas takimit në tregun agro-ushqimor, gjyqtari është angazhuar me njëherë për çështjen ndaj Sinanajt, ku kërkoi rëndimi i pozitës së tij si kundërshtar i grupit Çela. Ajo sugjeron që shteta si Fuad Verzivolli të marrë menjëherë proces verbale dhe audio CD të seancave të mëparshme. Në qoftë se nuk ja jep nesër, le ti thot mos guxo të ndryshosh proces verbalin, sepse do të kallëzoj penalisht për falsifikim. Miri, le ti bëj presion asaj sa më shumë që të friksohet se kanë bërë shkelje, po le ti thot Ketës, sekretares së Ziniut, proces verbali duhet të jetë i njëjtë me CD-t, audio, prandaj më duhet nëse bëjnë falsifikime. Në dosjen e SPAK, thuhet se Çela ka kërkuar dënim me 25 vite burg ndaj Astrid Sinanaj. Referuar dosjes ka rezultuar se më 7 korrik 2020, gjykata e Elbasanit e ka dënuar me 27 vite këtë shtetas. Pra një dënim edhe më i ashpër se vetë kërkesa e bandës. Pas vendimit, Suel Çela këshillon Fuad Verzivollin që personi të referuar si Zyniu nuk duhet t'jap më shumë se 3.000 euro, pasi sipas tij ato para do ja vjedh ndërmjetësi. Personi që përmendet dyshohet se ishte ish gjyqtari Zini Shau, i larguar nga sistemi pasi nisi procesi vettingut. Në biseda, shtetësja tjetër e përmendur së cilës i referohen si Mikesha, dyshohet të jetë pajtime Fetau, ndërsa shtetësi tjetër me emrin Landi dyshohet se është gjyqtari tjetër Taulan Tafa. Sipas transkripteve, për këto episode kjo dyshe nuk ka kërkuar asnjë shpërblim. Sipas organit të akuzës, pohimet dhe shpjegimet e shkëmbyera mes shtetasve Marius Lulaj dhe Fuad Verzivolli provojnë faktet dhe rrethanat që lidhen me veprimet e kryera prej tyre personalisht, por në këtë fazë shpjegimet e tyre janë të pamjaftueshme për të krijuar dyshime për veprimet e dy anëtarëve të tjerë të trupit gjykues të çështjes penale në ngarkim të pandeurit Astrid Sinani, Zini Shau dhe Taulan Tafa. Megjithatë, në një komunikim tjetër që i përket datës 30 korrik 2020, Klaus Matishi shpreh se i ka dërguar 10.000 euro pajtime Fetaut dhe 3.000 të tjera Taulan Tafës. Pavarësisht komunikimeve të dy të hetuarve, SPAK nuk ka arritur të sigurojë provat deri më tani për dy gjyqtarët e përmendur. Do ketë gjyqtarë edhe prokurorë tjerë që do jenë persona në hetim në kushtet e verifikimin, dijen një intime nga ana agjentëve të BK-s, janë të rregjur shumë dosje nga prokuroria e Elbasanit, nga gjykata e Elbasanit, nga arkiva. Rasti i pajtime Fetaut është një shembull i qartë i mënyrës se si krimi i organizuar arrin të manipulojë dhe të kapi institucionet e drejtësisë, duke përdorur lidhje personale dhe rrjete korruptive. Por kapja e sistemit nuk ndalet vetëm tek autoritetet ligjzbatuese. Sipas PAK, në këtë rast për të ndikuar perceptimin publik, është përdorur edhe media. Dy gazetarë janë në hetim nga prokuroria e posaçme për shkak të profesionit të tyre dhe artikujve të realizuar në ndyshimet se janë porositur. Artan Hoxha është korrupsion pasiv në sektorin privat dhe pjesëmarrje në organizatë kriminale, kurse Elton Qynë është vetëm korrupsion pasiv në
sektorin privat. Strukturë e posaçme, e cila sigurisht që duhet në mënyrë provave, kur të kalojë në gjykat për të vërtetuar aktivitetin apo prezencën e tyre brenda kësaj strukture. Ka qenë për shkak të profesionit apo ka qenë për shkak të interesave, ku përfshihen dhe interesat ekonomike. Në komunikimet përmes Sky, sipas pak, emri gazetarit Qyno përmendet si përdorur nga Mario Çela, me porosit të vëllait të tij Suel Çela për të publikuar artikuj të porositur. Në dosje thuhet se për të hequr lajme apo për të bërë shkrime sipas interesave të tij, Çela paguante nëpërmjet Bruno Azizollit. Gazetari nuk është një tregtar, nuk është një shoqëri anonime, e cila patjetër do duhet që t'i nënshtrohet legjislacionit për sa i përket korrupsionit në sektorin privat. Gazetari Ertan Hoxha, sipas pak, dyshohet se ka marrë përfitime financiare për të mbajtur qëndrime të caktuara në media. Ai ka komunikuar në aplikacionin Sky ECC me Suel Çelën, alias Marius Lulej, duke koordinuar skenar të inskenuar. Mes tyre, përmendet një rast për kërcënim të supozuar ndaj gazetarit, me qëllim krijimin e një perceptimi publik dhe penal se po sulmohej nga banda rivale. Është rasti i parë, po nuk është për tu habitur, mund të kemi edhe raste të tjera të gazetarëve që do dalin nëpër përgjimet e Matrixit, Sky, Tenkros, që mund të jenë marrë me aktivitete paligjshme, korrupsion në pasiv sektorin privat, duke marrë para nga grupet caktuara. Në zanafill të krimit të organizuar shqiptar, emra të njohur të botës së errët kishin gjetur mënyra të reja dhe të sofistikuara për të transportuar kokainë nga Amerika e Jugut drejt tregjeve fitimprurëse të Evropës. Grupet e Elbasanit prej vitesh kanë krijuar lidhje direkte me kartelet e Amerikës Latine për trafikimin e sasive të mëdha të kokainës drejt Europës. Organizata e Suel Çelës ishte ndër më aktivet në këtë biznes sipas pak. Në dosjen e zbardhur, ai rezultonte i përfshirë në të paktën 2 episode trafiku. Aty del në pa edhe roli i Ergyz Dashit, një personazh i ekzekutuar në Ekuador. Transkriptet zbuloi në udhëtimin e tij në Elbasan për të takuar Suel Çelën. Nga hetimet e deri tanishme lidhur me këtë episod, rezulton se më datë 27/09/2020, në orën 14:38, Marius Lulej komunikon me Ergyz Dashin, duke i dërguar mesazhe me tekst: "Si e ke Terezin nesër? Në cilën orë do të vish në Elbasan? E lëm nesër me qetësi, si thua, e lëm në mëngjes, është mirë për ty." Ka persona të arrestuar jashtë Republikës së Shqipërisë për këtë raste, por janë në procedime penale të cilat hetohen nga prokuroritë e Hollandës dhe Belgjikës. Nga të dhënat në dosje, rezulton se trafiku i kokainës kryhej përmes rrugëve të testuara, të konsideruara të sigurta deri në portet europiane. Por në 2 raste që zbardhe nga SPAK, kokaina e porositur nga Suel Çela ishte bllokuar në Belgjikë dhe Hollandë. Ergyz Dashi është në rolin e organizatorit të trafikimit të një sasie lëndësh narkotike nga Ekuadori në Europë, e cila do të realizohet me kompaninë e transport lundrimit Maersk. Lënda narkotike do të fshihej në dyshemen e kontenerit, i cili transporton produkte të lishme. Ergyz Dashi, me pseudonimin Pika Bugatti, njihej si menaxheri i terrenit në Ekuador. Ai ishte hallka më e rëndësishme, ura lidhse me kartelet vendase dhe autoritetet e korruptuara atje. Ai kishte krijuar një rrjet fuqishëm kontaktesh dhe me kompani transportuese dhe ishte i specializuar në fshehjen e kokainës në kontenjer. O plako, çat duash o burr bëjmë, çat duash ti. Unë i kam të gjitha në dorë këtu, po halli është që 300 është minimumi me shtet. Edhe kam frikë ashtu pa shtet, se mos ndodhi ndonjë gjë këtu, dhe s'dua të prishem as me shokët, as me njeri, kupton? Me shtet e nxjerrni 100%, kurse pa shtet është i çik problem. Në komunikimet e zbardhura, Dashi nënvizonte se për të justifikuar rishfetet, duhet të paktën 300 kg kokainë në çdo ngarkesë. Kontakti i parë mes Suel Çelës dhe Ergyz Dashit ishte vetëm disa javë pas kapjes së 925 kg kokainë në Belgjik. Sasia ishte investuar nga Marcel Shega, Suel Çela e disa persona të tjerë. Nga përgjimet dyshohet se grupi kishte porositur 1.3 ton drogë. Sipas përgjimeve, Çela kontaktoi Dashin për të marrë informacion lidhur me sasinë e firuar rrugës. Ai e vënë në dieni se për këtë rast ishte vrarë një ekuadorian.
Ergjys Dashi pretendon se i njeh personat të cilët janë angazhuar me organizimin dhe trafikimin e kësaj sasie të lëndës narkotike nga Ekuadori, duke dhënë edhe detaje mbi një shtetas ekuadorian, i cili sipas tij, disa ditë pas sekuestrimit të kësaj lënde narkotike, është vrarë. Nga biseda rezulton se ngarkesa e lëndës narkotike ka qenë 1.3 ton, por autoritetet ligjzbatuese kanë sekuestruar një sasi prej 925 kg. Pas këtij momenti, komunikimet mes tyre kanë qenë të shpeshta, kur janë dakord që të kryenin edhe punë të tjera bashk. Për këtë qëllim, s'pak në nënvizon se Ergjys Dashi është takuar edhe fizikisht me Suel Qelën, si zbuluam edhe më sipër. Por këto aktivitete do të vazhdojnë pra aq kohë sa është sistemi që i favorizon. Nuk janë thjesht individët, ta thjesht kanë gjetur hapësirat, mbas këtyre do kemi persona të tjerë të cilët do të vazhdojnë të kenë një trafikim të tillë. Baza e tyre në Elbasan është një nga zonat e cila ka qenë zona e rrezikshme për shkak të pozicionit gjeografik që ka Elbasani. Ardhja e Ergjys Dashit në Elbasan kishte një qëllim të dyfisht. Së pari, të takonte bashkëpunëtorët në Shqipëri, duke koordinuar rrjedhën e parave, shpërndarjen e drogës dhe udhëzimet për ngarkesat e radhës. Së dyti, të vinte në vijë skemat financiare për të siguruar që paratë e fituara nga shitja e kokainës të futeshin në ekonomi pa lënë gjurmë. Në datë 13/10/2020 në orën 18:07, Gazmend Disha komunikon me Renato Hasanin, të cilin e pyet nëse e ka realizuar transfertën që i ka kërkuar Marius Lulaj, të cilit i referohet me SS, pseudonimi përdorur nga Marius Lulaj në Sky CC. Nga konteksti i kësaj bisede, dyshohet se Renato Hasani ka dorëzuar me qëllim transferimin në Shqipëri të një shume prej 235.000 poundësh britanik nëpërmjet një agjencie exchange që dyshohet se e menaxhohet nga një shtetas kinez. Bazuar në transkriptet e Sky CC dhe aktet e administruara nga autoritetet holandeze, është zbardhur roli gjithë secilit në episodin tjetër për tentativën për trafikim të 446 kg kokain. Ergjys Dashi kishte gjetur mallin nga kontaktet e tij në Ekuador dhe po ashtu kreu fshehjen e ngarkesës në kontenier me ndihmën e zyrtarëve të korruptuar. Në këtë rast, Suel Qela ishte financuesi 100 kg kokain. Në Evropë, organizata kishte ngritur një rrjet të përsosur pritjeje. Gazmend Disha dhe Renato Hasani ishin përgjegjës për shpërndarje në Belgjik. Hajdar Lala, një specialist i vërtet i porteve, siguronte nxjerrjen e ngarkesës nga territori doganor. Për shërbimet e tij, ai merrte 20% të çdo ngarkese që dilte me sukses. Gazmend Disha, që kishte rolin për të tërhequr 100 kg e kokainës porositur nga Qela, kishte makina të modifikuara enkas për këtë punë. 65 copa emre, majm 2 makinat që kam, 35 ti mbaj një makinë në bagazh të parkoj. Kontenieri ngarkuar me rreth gjysmë toni kokain e kaloi portin e Rotterdamit. Por autoritetet holandeze kishin informacion dhe bën dorëzim të kontrolluar. Ata ndërhyjnë për sekuestrimin e lëndës narkotike, kur kontenieri po i drejtoi magazinave. Të gjithë anëtarët e bandës u çuditën nga kjo ndërhyrje. Duke e konsideruar rrugën të sigurt, komunikimet zbulojnë se trafikantët dyshonin për grabitje të mallit apo spionim nga njerëz që kishin informacion. Ergjys Dashi i shkruan mesazh Marius Lulajt me përmbajtjen: "Është pa pikë lidhje." Marius Lulaj i përgjigjet: "E pa dëgjuar." Ergjys Dashi në përgjigjen e tij dyshon se dikush prej tyre është përgjuar nga shërbimet policore. Ai shkruan: "Presim çfarë do të ndodh. Është e mbyllur kutia, vetëm përgjime. Na stresuan. Shqyr kanë qenë pa prerë." Marius Lulaj këmbgul se dikush i ka spionuar ata duke shkruar se nëse është kështu, ka spionllëk. S'ka lidhje me përgjimin e telefonit. Ndërkohë Suel Qela dyshonte se linja ishte zbuluar dhe ata ishin gjatë gjithë kohës në përgjim. Sipas asaj që zbulohet në dosje, ai dyshon se në rastin e tyre, policia mund të ketë përgjuar komunikimet në kohë reale. Në rastin tonë unë mendoj kanë përgjuar telefonin, ose njëri që ka pas dieni për punën. Do dalin pas hetimeve si ka qenë puna fiks. Në 5 rrugë vetëm një 50 që na doli, ajo që s'kisha shumë shpresë. A është ky grup dorë e parë? Sigurisht që të tregtosh një sasi të konsiderueshme droge, aq më tepër kokaina, ku gjithmonë mbas kokainës është dea amerikane, e cila është e përqendruar, e fokusuar në luftën ndaj këtyre grupeve të rrezikshme, tregon për lidhje. Bashkëpunimi
dhe simbioza politik-krim në Elbasan ka funksionuar më së miri. Kjo ka qenë dhe arsye që grupet kriminale në qytetin e Elbasanit sigurisht kanë lullzuar pak më shumë se në qytetet tjera. Parat lëviznin nëpër një labirint llogarish dhe biznesesh, duke u bërë të padukshme për autoritetet. Pjesë e kësaj skeme komplekse ishte dhe Bujar Shega, një figurë me aftësi të veçanta në pastrimin e parave. Shega njihej si një ndër personat më të kualifikuar për të zhdukur çdo lidhje mes parave të pista dhe burimit të tyre kriminal. Bujar Shega është aksioneri më i madh dhe njëkohësisht administratori i kompanisë Viola Green. Kjo kompani ka marrë miliona euro tendera nga tenderat e pastrimit nga bashkitë e Trekëndshit Elbasan, Rogozhin Kuçov. Pra këtu del zbuluar edhe futja e duarve të bandës tek parat publike. Një oktapod që shtrihet dhe ndikon në të gjithë hallkat shtetërore, nga drejtësia te institucionet lizbatuese, universiteti e deri tek fondet publike. Në datë 24/2020, Klaus Matishi komunikon me Megi Feta, të cilës i tregon se ishte duke komunikuar me shokun, Marius Lulaj, me të cilin kishin diskutuar dhe kishin ndarë disa detyra. Klausi shprehet që sapo të mbarojmë gjyqjet, shokut i ka kërkuar spitalin e Elbasanit për të vënë Luanin drejtor. Spitali më duhet se punsoj njerëz dhe ka lek, se ka tendera, dhe Luani e njeh mirë atë vend. Gjithashtu do të kërkojë edhe shefin e antidrogës që ta vendos vet Klausi, me qëllim që Toni të shes lëndë narkotike në të gjithë zonën e 5 Majit dhe në të gjithë qytetin. Përfitime të grupeve kriminale, të cilët përdorin jo vetëm fitimin e fondeve publike, por dhe pastrimin e këtyre parave, të cilët kryesisht shkojnë në imobiliare apo në pastrimin e qytetit. Sepse është model i mafias italiane. Kreun e grupit Suel Çela nuk e gënjeu intuita. Ajo që dyshonte dhe shprehte në komunikimet në Sky ishte bërë realitet. Autoritetet e vendeve europiane kishin zbërthyer platformën Sky dhe tashmë ata po përballen me pasojat. Ato komunikime janë pjesë thelbësore në dosjen që zbulon serinë e ngjarjeve kriminale. Databaza e Sky dhe Encro konsiderohen minierë në duart e SPAK që ka arritur të zbërthejë veprimtaritë e grupeve më të fuqishme kriminale. Betejë sot e mbrojtjes juridike të këtyre grupeve është goditje e kësaj procedure, por gjykata i ka konsideruar të lishme. Ka një vendim të gjykatës lartë, është kolegjit penal, por jo vendim unifikues, është vendimi numër 2 i shkurtit 2022, i cili ka përcaktuar që kur gjykata krijon bindjen e brendshme, atëherë mund të konsiderohen si prova edhe indicjet kur janë së paku 3 indicje. Ajo që vlen të theksohet është fakti se këto transkripte janë kryqëzuar edhe me prova të tjera dhe dosjet e themelit për ngjarjet. Tashmë, veç zbardhjes së plot të Sky, që ka ende mira faqe transkripte, SPAK do të ketë në dorë së shpejti edhe transkriptet e platformës Matrix. Ky aplikacion ka pasur mbylljen e Sky dhe bën fjalë për ngjarje më të freskëta. Një kapitull i ri është mjaft pranë.